già positivo, sepse kemi disa miqë që janë në pozicionet kyqe, duke filluar që me drejtorin e CIA-s, prokurorin e përgjithshëm, Marco Rubio si sekretari i shtetit, është një antikomunist i thekur, por dhe një person që ka shprehur një problematik me çfarë kanë bërë Serbia në Ballkan. Kështu që në përgjithësi them që është diçka shumë pozitive jo vetëm për Kosovën, por për Ballkanin dhe për botën. Pa asnjë dyshim për Kosovën. Dhe natyrisht edhe ju, siç na keni thënë edhe natën e zgjedhjeve, keni insistuar që ai që përmendet shumë Kosovë, por edhe në Shqipëri edhe në Serbi, Grenell, të mos jetë në këtë rendin e parë të administratës, deri tash nuk ka një emrim, ka pasur, siç besoj, një luftë për të bërë sekretar amerikan i shtetit, u konfirmua një ditë më herë pra Marco Rubio, por i njëjti, duke ja kthyer urimin Grenellit, ka thënë se ai do të vazhdoj të ketë një vend të rëndësishëm në politikën amerikane. Pra, Grenell pritet me gjithatë të marrë një pozitë të rëndësishme. E besoni edhe ju këtë? Në fakt, mua të shumë është tonë sot, e njerës që janë dëmëtë dhe lidhë direkt me presidentin Trump, nuk mund shkojnë në detaje, sepse nuk më lejohet mua të them, por që e ka një pozicion dhe i nuk do e lënë pasdore, dhe, you know, Grenell e ka veshime e presidentin Trump, kuptimin që nuk është një person që është jashtë qarkut të Trumpit, por që ka dalë pak në qarkut, përsa kohë që atë nuk ka aprovuar si sekretar shteti, sidomos që në 2020 ishte i pari në rad për të bërë, pavarësisht nëse e meriton apo jo, ajo është komplet diskutim tjetër. Por që kësaj radhe fakti që nuk e lënë atij mbas një lufte, jo vetëm në publik, për një lufte shumë të madhe mbas dyerve të mbyllur, më them që është diçka pozitive jo vetëm për Kosovën dhe për Ballkanin, më them që është diçka pozitive në radhë të parë për Amerikën, sepse mënyrën se si e shoh unë është që disa veprimet e tij cënojnë interesin e Amerikës dhe në të ardhmen kam idenë që do dëmtojnë pak edhe administratën e Donald Trump. Kështu që është një situatë gjë e komplikuar ku jemi puna për Grenellin. Po momentalisht i gëzohemi faktit që nuk është sekretar shteti. Edhe të tjerat si që të vinë me radhë të diskutojmë në të vazhdim. Po, pas të pozicionin që do jemët. Mirë, duke vazhduar këtë argumentin tuaj, mund tjetë në sekretar për çështje që kanë të bëjnë me Evropën, atërë do tjeshtë edhe me drejt për drejt i përfshirë në temat që kanë të bëjnë edhe me ne. Më drejt për drejt se tjerë sekretari shtetit nuk mund të jesh, sepse çdo veprim që ti bën, dhe në që se kanë lidhje me departamentin e shtetit, çdo gjë që ti bën, vën në rrezik reputacionin e sekretarit të shtetit, që në të rast është Marco Rubio. Nëse atë e vën në një pozicion në Europë, për mendimin tim është akoma një downgrade në krahasim për pozicionin e sekretarit të shtetit. Megjithatë, unë mendoj që nuk jam e sigur nëse do e vendosin në Europë. Unë personalisht mendoj që mund t'i japin dhe drejtor të FBI-t për fa